Kleri dhe popullit besimtar bi fort të shtajt me Zotin. Emri ti Perëndia është me ne. Këtë vit Krishtlindjen do ta kremtojmë pa festime si përfaqësore. Pa mbledhur familjarisht ose me miq të shumë, por dhe pa pesmarrjen e gjerë të besimtarëve në ceremonitë adhuruese. Në të njëjtën kohë, kufizimet për shkak të pandemisë do të kenë edhe disa efekte anësore pozitive. Para së gjithash, ky është një rast për të vlerësuar se sa shumë rëndësi ka në jetën tonë shpirtërore dhe shoqërore ato gjëra që besimtarët i konsiderojnë të vetëkuptueshme, si për shembull, mundësia për të shkuar në kishë kur duam ne, kur duam për të lutur, për të marrë pjesë në shëmbesat fetare dhe misteret e kishës. Këtë herë bëhet fjalë për një lloj tjetër kreshje dhe ushtrimi. Të imponuara nga kushtet e jashtme, në të kremte, ndoshta do të jetë me pak shfaqje sipërfaqësore, si zhurma shurdhuese e tepruar dhe elementet e tjerë që kanë depërtuar brenda saj, me synim kryesor fitimin dhe lartin tonë të kotë, duke të tërësuar kuptimin e vërtet të kësaj kremte unike. Do ta kremtojmë me thjeshtësi, me privim, por e me dhimbje për ata që kanë dërguar jetë të vetmuar dhe për sa mbijetuan me sjellërimit dhe shpërimit të detyruar nga vështirësitë e shumëllojshme. Me gjithë këtë tjetërsim që na kërcënon, në të kremten e Krishtlindjeve mbi zëtërën gjithmonë ngjarja unike, ardhja edhe prania e birit dhe fjales e Perëndisë. Krishti nuk vjen si vizitor për të na përshëndetur tërë mirësjellje e me pas të kërkohet pa ndjerë, a i vjen të qëndroj me ne. Ky është kuptimi fjales Emanuel, që do të thotë Perëndia është me ne, nuk vjen si njeri pushtetshëm për të hequr njerin, duke na imponuar vullnetin e tij, a i vjen si një foshnjë, duke ndarë me ne privimin dhe qenin e huaj dhe me buzëqeshje dhe me shpresë, vjen që të ndroj bashkë me ne. Edhe ai vetë do të vuaj sprova, fyri, armiqësi, që do të pulmojnë gjatë besimit të tij, teksa marrë pjesë në vujtet e mbarë njerëzimit, a i vjen të qëndrojë me ne, dhe si vene të shqip të tjere, si i përndjekur që kam beshtetje, të ngushëlloj me përndimin e ti në gjallësuar. Edhe ja, unë do t'jem me ju bashkë të memërimin e jetës. A i është me ne, jo vetëm në pekohë, por edhe kumëgëzimesh dhe suksesesh. Kur kemi shëndetin e mirë dhe mardhenet harmonikëve të tjere, a i vazhdojnë të qëndroj mistikrisht me ne, edhe për jullat e kur për ta kërë një ndodhemi. Kur qanjen ton e stërë mundojnë hidhërimet, dështimi dhe sëmundja. Pikërisht për pranim të shumë anshme, ftohemi të përjetojmë me anën e intensitetit, këtë herë duke ngurur, me pak për dijen tonë, për aftësinë dhe fuqinë tonë njerëzore, duke bërë më shumë kërkime rreth përpasive të gjinisë njerëzore, dhe më tepër solidaritetin në nivel lokal dhe global. Duke pasur më tepër shpresë, është diçka simbolike, si për shembull, vaksina që pritet të japë zgjidhje për të dalë nga rrugëria e saj shumë anshme e koronavirusit, vjen në jetën tonë si një dhuratë e veçantë e kësaj krishtinje. Në vetminë e përcaktuar dhe të paraqitur që ka ngrirë aku, prania mistike e Krishtit vjen tek ne dhe ngroh zemrat dhe gjallëron mushkërinë tona. Ky mesazh të mesi Krishtlindjes është i pastër si diamanti, pa zgjuarime të shumta, pa veshje me art dhe ambalazhime maramense, si vjet duhet të nxjet në parë dhe të përjetohet në mënyrë të veçantë, jo si kujtim i thjesht i një foshnje që është i denjë për të dashur, por si mesazh vendimtar shpresë, si shpreha e vetme dashurisë, e cila është Zoti. Zoti dhe krijuesi i gjithësisë, si garanci për faktin se ne nuk jemi vetëm në aventurën tonë personale dhe globale, dhe as në këtë pandemi. Këtë përvojë vendimtare, dhe jo vetëm që ta fuqizojmë brenda vetes sonë, por edhe ta transmetojmë si antitrupa shpirtëror tek ata që jetojnë rreth nesh, me dëmshuri, me përulesi, me fjalë, me heshtje, pa egoizëm acarues. Nuk është vetëm koronavirusi që transmetohet pa zhurmë në këtë mënyrë aktive. Shumë herë më tepër kjo ndodh me besimin tonë dhe në krepranin shtirimtare, i cili transmetohet qetësisht dhe në mënyrë të frytshme nga njëri besimtar tek tjetri dhe nga njëri grup tek tjetri. Vëllezër të mi, pra, dhurata më esenciale e Krishtlindjes që mund t'i afrojmë vetes sonë dhe asaj është rreth nesh dhe të kuptuarit dhe dëshmia e shpëtimtarit e Krishtit në jetën tonë të përditshme. Krishtlindje të bekuara dhe shëndet vitiri 2021 të asjet paqe dhe qohë plot me dritë. Me dashurinë e tërshpirt me Jezu Krishtin, shpëtimtarin tonë, Anastasin, kryebiskopin e Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë. Gëzuar.